Mirëmëngjesi. Oh, oh, falsë, më shiti dora. Për një muatër, më banja me dorë. Oj, muatër, më rriva, ma. Po do e u kërku falje, se në qëresh për krej që a keni përjetu prej me e prej kur këmë ardhë këto. Ali po, pa unë shkerën e naftë, së të hecë, pa do shgrunë të lemë. Piqurka! Këpurva magjike, tete. Kjo të shtenë me arru krej probleme. Të hukën e shetë, po do më shqita dhe një hera? A fort po t'interesën ty që ka bëjën me tuka? Në shkuj me se për ku... E kom bërinë një qaj flash, flash. Fresh. Po, që si flash. Qka ki moj hajde në vjeti? A vjeti, ka me të mytë. Se mërë me mytë? Gjyra i pas ka ka babës dë vetë. Kretë si baba, ti e gjyri. Tu me nuk që jem të tras, tu me një femën, që? Qysh ti për ma trathën muëtërën, a? Ata shes një shaj? Jo, falë njërës. Nuk më imo. Pije edhe një shaj. Gjyllë, që në ki dhunë me pije? Na tri atë flajmë bashk, e jë dëtë flajmë bashk, plës luni së një PlayStation. Gjyra ka probleme, po kam shumë shpenzime, po kam pak të hyra, kur për shkejt e shpia me ortoket e mija, pla, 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 jo, jo.